Majoranca socialiste ka bërë pjesë të konsultimeve për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës edhe shoqërinë civile. Ky dokument është tesa dërguar përmes postës elektronike organizatave të shoqërisë civile bashkëlidhur me një dokument Excel të listës së 451 organizatave jo qeveritare. Në emër të Taulant Ballës, ftesa është dërguar nga një punonjëse kryesisë kuvendit të Shqipërisë. Lista në Excel mban emrin shoqëria civile për presidentin. Në pamje të parë duket një proces normal ku shoqërisë civile i kërkohet ajo që i takon, mendim dhe pjesëmarrje në një vendim të rëndësishëm, siç është zgjedhja kreu të ri të shtetit. Por sa vlerë dhe kredibël është ky proces, e tregojnë faktet e mposhtme. Edhe shoqatat si ato të pyjeve dhe kromit, të grave për një bujqësi të qëndrueshme, të korrektimit e rehabilitimit njerëzor, janë lutur nga socialistët të vinë me propozime konkrete. Në këtë listë është përfshirë si organizata jo qeveritare dhe konsulata greke në Korçë. Në të tilla kushte, për herë të parë, socialistët i japin të drejtë për të propozuar jo minoritetit grek, por shtetit grek në mënyrë të drejtë për drejtë. Shembujt interesant se kush mund propozoj emrin e presidentit nuk mbarojnë. Për shembull, në Shqipëri ka edhe një shoqat bamirësie të detarve të Shqipërisë e krijuar nga një person me emër ekzotik, David Jonathan Penoyer. E ka mundësinë të propozoj, pse jo, ndonjërin prej detarve të nderuar të vendit tonë, për kryetar shteti, për shembull, zotin Gjergj Luca. Por pjesa më qershi e tortës zbulohet më poshtë. Përmes një kontrolli të plotë të kësaj liste, vihet të re se ajo është shumë e vjetër dhe e pafreskuar. Aqe pa freskuar sa për të dhënë një emër për presidentin e ri të vendit, në këtë listë figuron edhe bashkëshortja e kryeministit Edi Rama, e cila ka akoma në ftesë si mbiemër atë që ka patur kur presidenti ishte akoma Alfred Mojsiu. Nga një verifikim, Top Channel arriti të mësoj se zonja Rama nuk është më drejtuese e kësaj organizate, por kjo nuk e ka penguar partinë e bashkëshortit të saj, taftoi për të dhënë kontributin në përzgjedhjen e presidentit të ri. Por nuk mbaron me kaq. Nëse i referohemi edhe kësaj liste, edhe presidenti i radio-televizionit Ora, Yllin Droj, që është ftuar të japë mend si kryetar i shoqatës së konsujve të nderit të Shqipërisë në procesin president përzgjedhës. Në fakt, zoti Droji nuk është më kryetar i kësaj shoqate prej vitit 2018, ndërkohë nuk është më as konsul i Meksikës. Zoti Droji sot është vetëm një person i sankcionuar nga Departamenti i Thesarit i Shteteve të Bashkuara. Zoti Duka mund të jetë në luftë me qeverinë, por Federata e Futbollit mund të propozojë kryetarin e shtetit, për shembull, lojtarin e shkëlqyer Sulejman Damollarin. Federata Shqiptare e Golfit, e cila megjithse nuk ka asnjë fushë golfi në Shqipëri, mund të kërkojë për shembull që presidenti i Republikës të jetë Dashamir Shehi. Federata e skive, që ka vetëm një atlet që mori pjesë në dimërorët e Pekinit, gjithashtu është e ftuar të propozojë. Dhe listën komike të kësaj oferte serioze të qeverisë mbyll Federata e Judos, me rrezikun që propozimi i saj për të rikandiduar Ilir Metën t'i rrezohet i pari nga trojka protokollare socialiste në takimin e pasdites.